Mëngjes, Koca. Kjo javë ka qenë shumë e vështirë për mua dhe për flokët e mi, por, si mund të shikoni, vazhdojnë edhe shkëlqejnë, kam bërë stilime pa fund, kam përdorë lak gjel pa fund, por... Unë dua të vi tregoj produkte që përdorë në këtën periud, me qenë se më keni pyetur. Unë gjatë qitë jetës time kam investuar shumë në flokët e mi, kam gjithmonë përdorë produkte jo që gjeni në supermarket, se ingredientet janë të ndryshëm. Për shembull, këtë periudhë po përdor Rever Organics, që është një brand shqiptar që prodhon në Itali. Vetëm shampo dëgjoni se çfarë përmban: estratti di bava di lumaca, midollo di bambù e milograno, idrolizzato di collagene. Of course, kanë një çmim më të lartë se produkte që gjeni në supermarket, po ja blen, super i mirë, nuk e thon flokun edhe hidraton, edhe jep një shkëlqim maksimal. Edhe of course, maskra. Nuk kemi nevojë Voj që të flasim shumë për maskën, se kam treguar shpesh herë është maska që unë voj edhe kur për shembull duhet i laj flokët në darkë e mbaj gjithë ditën, po kjo mjafton ta mbani edhe vetëm 5 minuta kur jeni në dush, po ama ti jem 5 minuta, jo 30 sekonda, 5 minuta, ti krefni mirë flokët edhe nuk do keni mënyje, flokët janë super të butë realisht edhe shkëlqejnë. Kjo kombo, shampo dhe maska janë super, edhe e mbyll trajtimin ti për flokve me vajnë, kjo është Save Apa, është bëqet e dytë, se kjo faktikisht është vaj edhe për trupin dhe për flokve, dhe unë e kam shpërdorur shumë, se trupi janë 2 metra dhe hargjohen gjërat, of course. Pra ndaj timi Reverit të më dërgoj një tjetër vaj, se kjo po vazhdova kështu të baroj për 2 javë.